Azem Ismani, lindur në vitin 1978 në Tetov, për shkak të sëmundjes diagnostifikuar si hemofilia B, a janë kohet se edhe pse disa herë ka qenë në spital në Shkup, me gjitha të pas i merë terapin bëhet më mirë, por më pas sërish i paraqitet të njëjta sëmundje. Ismani tashmë nuk ka mundësi ekonomike që të merë terapin e nevojshme, e cila kushton rreth 300 euro në ditë. Sëmundja a da në ku gjithë se qarë smundje është, edhe pike ditë është e rezikshme se me keqen se pa i kishë një sfes, pa ma parasish ku pa i kishë. Ajë më pa i kishë shpi, do me thonë, otë më pak ma tjetër, me pa i kënë rogë, i e të shu, ke pa i këparau të fusit, apo para kërë, ku e dina se ke të pa i kishë. Edhe i ka përcen bajtoa edhe, të përfondoj puna jote. Kjo është hemofili beja i thonë, kësa i thonë, është kjo smitaj që problem me gjati, dhe me thonë, këtë këmë patë që shkurë ju në koni vogë, dhomin kërë e hekë pa interveran shkup, nëse i hekë është nuk ndalë që. Apo prejtës, apo kur rrahu është, apo e tret me gishtë të puna ato. Kjo është smitaj me keqë për momentin. A mërë që në shkup që një vjek, nuk e ka në rritë që vinë. Dhe me thonë, që ndoshin me ilaqe, me veshtat që ka me gjonja, me aso, do të një në basë 5 dita, apo në basë djave, ke që ma kështë shkështë shqiput. Ku shkështë atje, ku shkështë shofë, e thotë më kinu bon. Ma era më, zoti, është i matë, e me thonë, ka bojnë më rejtë prapë, pe qohë është në kohën, ma era më garanci, nuk të kërkush. Si te, dhe me thonë garanci, se dhe kjo dhenë, dhe gjinët, apo dhe realizohet. Që me kumpunau, për shumë, pink në sanitet, me kra, dërin të mjetën smajtën, njëra digjim të smunë, këmë përnau ka 3 smenë të vërë. Kam pitja 20 milakra, 500, 100 milakra. Unë këmë përnau edhe me rokë, edhe në basë rralë. Ama, si më vërë, për kërkujtë, dhe rikjallë vjetë. Dhe me thonë, qëtë gjë këmë përnau, këmë përgjë gjëra, këmë përgjë sërujtë, i këmë qëllat për minë të mojë, i këmë veshë, në mojë. Ama, së të dhala, problem. A i apelon deri tek të gjithë njerëzit, bashkëmbasit e ti human që të ndimojnë vetëm për të siguruar ilaqet, për të marrë terapinë e nevojshme, pasi që deri në vitin 2017, shpenzimet e terapisë i ka mbuluar spitali, ndërsa tani, mjetet për terapinë që i nevojitet, duhet i siguroj vetë, mirë po, a i nuk i ka mundësit e mire ekonomike, për të siguruar vetë mjetet që i nevojitet për të marrë terapinë e nevojshme. Deri në 2017 më ka paguaj spitali. 2017 të kohë më kanë thokë që e unë e vetë i paguaj ato terapia. Dhe me thonë, 8 gjelpona që i marë në ditë kërë më kapën mua e smentaja, 8 gjelpona kushtojnë 300 euro në ditë. Dhe gjelpona që jënë kundër mos vjellës gjakë, apo mos pajkishë në spetë. Dhe me thonë, për 6 mëvoj 20.000 euro, vetë spitali ka kushtojnë më ato gjelpona, gjënë kohën 6.000 ditë. Që një vjetë, dhe me thonë 6 muaj atje, 6 muaj shpaj. Ma e ramati ka pa gjithë shtetë. E shtaj 7 muaj gjika që këmë pagojnë vetë. 1 muaj 7.000 janë. Dhe gjilponë. Kjera gjojnë ka pagojnë shtetë. Të dy pagojnë me 100 jarë, nësë ka nevoja. Ma berit e pagojnë se e pagojnë. Ta rejetë dhe një sukses. O ta, se një ditë dhe vdisët, për shumë dhe vdisët, shumë, ha, në vdisët për ditë. Bajnë puna pajkish, shko, shkip, dilq, lëftësh me shpajtin, i madhin zatë të kujtojnë, nga rajhë është gëmë prapë, prapë shkoj shkeqë, ma keqë, i me tonë kush ka kohën prezendat e mi mua të edhi. Të gjitha ata që duan dhe kanë mundësi të ndimojnë Azem Ismanin, le të paraqitën në numrin e telefonit 078-244-238 dhe në Viber numrin 072-729-056.